Arbër Hoxha është jo vetëm një lojtar fantastik, por edhe një djalë me virtytet më të mira. Kjo është parë qartësisht në intervistën e dhënë prej tij në kohë shtesë, ku dalloi se sjellja e këtij futbollisti ishte vetëm për t'u duar trokitur. Ismet Munishi në një intervistë për koha shtesë ty të ka quajtur lojtarit më të mirë në gjithë historinë e Shqipërisë, lojtarin e krahut më të mirë në gjithë historinë e Shqipërisë, sa i përket pjesës drejtuese. Nuk ka më të fortë se Arbër Hoxha. Ky ishte tekstualisht fjalë për fjalë se çfarë tha Munishi. E kanë ndjekur këtë versin Munishit? Po, i kom po disa pra në rritin sociale, po nuk kom qef me full sa i përket vetës, dhe më thonë, se a jam me i miri, a kam qenë me i miri, a kam e kom me i miri. Mund të flasim për Po, Munishin, gjithsesi. Është një prej personave që duhet kanë besuar po Ismetin e falenderoj nga zemra, po se treneri Ismet që më ka përkrojt, dhe më thonë, gjithë moment, edhe kër kom pos një problem gjatë një periudhe në karrierë, pra i kam posur ligamentin e gjurit, e kam operuar. Ishte një periudhë e vështirë dhe gjithmonë do të thonë kono ofër meje edhe në atë periudhë. Sa isha i vrom, ka telefonuar, më ka ndihmuar, edhe falenderoj jam mirë njerëz të njëjtën ndaj trajnerit me Champions League, edhe aty ndi veten shumë mirë sepse kam vetëm 6 muaj që jam aty. Po ashtu do ta falenderoj se më kam pas për kraje shumë të madhe prej trajnerit, prej kryer njerëzve të klubit. Edhe shpresoj që më jesh përblyer, domethënë edhe të futemi në grupet e Champions League, që do të thotë shumë edhe për klubin, edhe për mua dhe për të ardhmen time. Arbër Hoxha, unë jam gjithmonë me këtë ide që pas një lojtari të madh do fshihet gjithmonë një njerëz i madh. Mua më bën përshtypje gjithë kjo modestia jote, pra nuk dëshiron kur të flasësh për veten, do gjithmonë të flasësh aty në fushën e drejtë dhe dua thjesht që të përcjell urimet e të gjithë shqiptarëve që të vazhdosh kështu, të mos ndalosh kur dhe të hapësh ato emocione për cilat ne si shqiptar kemi nevojë realisht, sepse kemi kaluar shumë merë atë dëshpërimin, mërzitjen, më shumë kemi delur dot trishtimin se sa gëzimin. Dhe uroj që me ty, me brojën dhe me gjithë çunat e tjerë të kontares në të ardhmen të kemi një vetëm lot gëzimi. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësia ime, shihem kismet shumë shpejt. Ky lojtar është aktualisht pjesë e Dinamos së Zagrebit, ndërsa ofertat për të janë shtuar ndjeshëm pas performancave fantastike me Shqipërinë në Europianin e Gjermanisë. Por edhe një herë tjetër, Arbër Hoxha e ka treguar modestinë e tij. Dinamo Zagreb ka rrisjell në shtëpi 29-vjeçarin Marko Pjaca. Ky i fundit ka lënë gjurmë në Zagreb dhe prej andej do të kulmonte me kalimin e tij te Juventusi, megjithëse nuk arriti të përgjigjej shumë kohë niveleve më të larta. Tani vjen momenti për të rikthyer sërish në Zagreb. Pjaca është një konkurrent direkt për Arbër Hoxhën, pasi luajnë në të njëjtin pozicion. Por për tek këtij fakti, Hoxha ja ka dorëzuar numrin 20 që mbande më parë në fanell. Faleminderit Arbër Hoxhës që më dha numrin. Është numri që kam veshur 8 vite më parë. Jam i lidhur me të. E kam veshur kudo që kam luajtur, tha Pjaca. Megjithatë, marrja e Pjacës në këtë pozicion tregon se ka shumë mundësi që Arbër Hoxha të hedhë një hap të ri në karrierën e tij pas Europianit të Gjermanisë. Ofertat për të janë të shumta, por mbetet të shihet se cili do të jetë drejtimi që do të marrë.